Kryedemokrati Sali Berisha, pasi i ka mbledhur, ka vlerësuar 12 drejtuesit politik të Partisë Demokratike, teksa tha se ata nuk kanë të krahasuar me ansamblin e kolegëve të SPAK të Edi Ramës. Berisha vlerësoi se përmes punës së tyre, 12 drejtuesit u dëshmuan qytetarve aferat më të mëdha korruptive të qeveritarve. Mes drejtuesve politik në qarqe ishte edhe i rikonfirmuar i sërish në qarkun e Vlorës Bujar Leskaj, i cili është parë si një figure qëndrueshme dhe e besueshme mes demokratëve në Vlorë nga lideri demokrat Sali Berisha. Ndër të tjera, kryedemokrati Berisha u kërkoi drejtuesve politik të qarqeve të përdorin lupën e të mos mashtrohen nga propaganda e Ramës, i cili sipas tij i mblodhi të gjithë kolegët e SKAP-it vetëm për të dhënë imunitet e për t'i thënë dumanit se nuk mund t'i prekësh e se i ka kalorësit e fushatës. Ju garantoj se ndryshimi midis këtij ansambli avoketën të interesit publik dhe ansamblit kolegëve të SPAK-ut është si dita me natën, është jashtë çdo lloj krahasimi. Ervin Saljani, Arbian Mazniku. Ervin Saljani ka meritën e madhe, sepse është përpjekur me të gjithë energjinë e tij të mbrojë interesat publike. Krahasoni pak publicistin, politikanin, Agron Gjekmarkaj, që për intelektualitet i gjithë partia e krimit s'ka as një tretën e ti, me Ulusiu, ju bëjë thirje të përdoni lupën dhe të mos mashtrohi. Nga Selia Blu, ku 12 drejtuesit e rinë dëgjoni në përmjet një video mesazhi Berishën, kë i fundit bëri një krahasim mes drejtuesve politik të Partisë Socialiste dhe atyre që kishtë të caktuar vetë në PD. Detyre gjitha detyrave është inicimi sa më parë i një revoltet përgjithshme popullore me qëllimin më kryesor një qeveri teknike për zgjedhje tira të ndershme. Përveç organizimit, detyra juaj është i frymzoni. Në qofë se ne i frymzojmë, unë ju garantoj ju se forcë në botë që të pengoj realizim në qëllimve tona objektive nuk ka dhe nuk mund të ketë. Ka patur dhe ka një debat, po protesta dhe fushata. Jo, ne i japim përparësi absolute protestës. Ne nuk pranojmë të esim sy mbyltas drejt grabitjes dhe drejt funeralit të votës lirë pa u hedhë në kuti. Udhëheqja juaj në qarqe duhet njëkohësisht dhe paralelisht të angazhohet në debatin më intensiv. Së pari për këtë mision, së dyti për programin e fitores në shkallë kombëtare dhe lokale, do përgjigjet problemeve më madhore të qytetarëve shqiptarë.